Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Fadili. Fadili nga? Nga Zvicra. Zotri Fadil, si je? Mirë, besa, në. Nga je këtu në Kosovë? Gjakovës. Gjakova. Cila nga këto parti duhet ta lë politikën e t'i futet muzikës? Valla, mu ma merr menja Vetëvendosja. Po pse ta merr menja ty që Vetëvendosja? Pse janë shumë hajgarexhi. Mirë, pra, le të shkojnë për ndonjë film kështu komedi. Po, ata veç që si din, me lujt, me rrejt, me mashtru, me që se sen. A moja kanë zanat edhe kongës, edhe rrugëve, edhe aktrimit tana. Je duke i lavdëru tash. Shumë. I bone krejt zanatli. Pa. Mirë, e lam pra Vetëvendosjen. Po. Le t'i futet pra muzikës. Faleminderit shumë zotri, faleminderit shumë për telefonatën, të përshëndesim. Vota e 10 kjo për Vetëvendosjen. Po, ishte vota e 10 dhe vota e 10 pra këto e keni në videot e ndara në Instagram, në YouTube, në TikTok dhe gjithandej. Do i shihni gjitha këto, ha? Sepse në një farë forme dhe kur thoni se e lam Vetëvendosjen në politikë dhe e zgjedhën se kush ka me këndu, mendoj që kogja po ja u boni gajlen. Edhe kemi telefonatën e fundit që tha se janë kogja artista, pak si lavdat ju shkoj. I thash për besi, i thash që kogja zanatli duke i bo gjithë. Ja.